I pari shqiptar që injekton vaksinën ruse, ish-ministri Ndihem i lumtur e sigurova edhe për familjen. Nuk jep asnjë efekt anësor. Vaksina ruse ka ngjallur jo pak debat në arenën ndërkombëtare pasi ekspertët nuk besojnë në të qenit efektive dhe e sigurt për kurimin e COVID-19. Por siç duket kjo gjë nuk e ka trembur ish-ministrin e zhvillimit ekonomik në Kosovë Valdrin Luka, I cili përmes një postimi në Twitter ka bërë me dije se ka përdorur këtë vaksinë. Në postimin e tij ai ka theksuar se deri më tani nuk ka patur asnjë efekt anësor. Unë dhe familja ime morëm vaksinën ruse për COVID-19 dhe nëse keni frikë se nuk është e testuar, e provova dhe jam I lumtur të raportoj se nuk ka asnjë efekt anësor, shkruan Luka. Prej ditësh kur presidenti rus Vladimir Putin u shpreh se shkencëtarët rus kanë zbuluar vaksinën e parë, ka reaguar ekspertë dhe lider nga gjithë bota, të cilët e kanë parë këtë zhvillim me skepticizëm, qoftë për shkak të kohës apo për shkak të mënyrës së prodhimit.